të ndëruar që të tha, të ndëruar për falësus të medjave, faleminderit për ardhjën tuaj. Sot jemi në këtë konferencë për të shprehur shqetësimin dhe mospajtimin tonë si Partitë Demokratike e Kosovës në kërcënimin e hapur që po e bën tashë një kohë qeveria Hoti ndaj shërbësve civil dhe institucioneve të pavarura të shtetit. Fatkeqësisht, ky pushtet me këto veprime skandaloze po rikthen ndjenjën e frikës për secilin shërbës civil profesional e të pavarur në këtë vend. Me vendime të djeshme, të shkarkimeve, të uhecëve të treng për institucioneve më kredibile për shumë vite dhe me të pëlqyer nga qytetarët, nuk po cënohet fati individual i asnjërit për tyre, por funksionaliteti i këtyre institucioneve dhe vetë shtetit të Kosovës. Sjellja e kësaj qeverie e ka goditur njërën prej të arritave më të mëdhaja 20 vjeçare të qeverisë së Kosovës mos hakmarrjen politike ndaj institucioneve të pavarura, pavarësisht cila parti ka qenë në pushtet. Partia Demokratike e Kosovës krenohet në këtë drejtim, se nuk e ka cenuar asnjë institucion të pavarur e uheqës të tyre, pavarësisht kohës së gjatë të qëndrimit në pushtet. Edhe kur janë përfolur e akuzuar antarët e saj në komuna ose qeveri, PDK-ja asnjëherë nuk është hakmarrë ndaj policisë, sistemit të drejtësisë, sikur që kemi parë nga qeveria Hoti dhe ish qeveria Kurti. PDK-ja nuk ka larguar as edhe një zyrtar të vetëm të lartë të institucioneve të pavarura, edhe kur nuk është përputhur me politikat e saj qeverisë. Kjo qeveria lodh, me ditën e djeshme, ka goditur pavarësinë e institucionit të policisë e Kosovës, të doganave të Kosovës dhe të administratës tatimore të Kosovës. Tani e tutje nuk do të kërkohet profesionalizëm e pavarësi nga politika, por militantizëm e librez partijake për të hequr me këto institucionet të pavarura. Të nderuar qytetar, zonja dhe zotri, shqetësimi ynë si Parti Demokratike e Kosovës është se përshënohet një precedent i rrezikshëm i politizimit të skajshëm në secilin nga këto institucione të pavarura të shtetit. Ky është precedent i humbjes së besimit në institucione dhe kërcënim i hapur tani e tutje ndaj çdo shërbësi civil të pavarur. Është përkeqësia që asnjë nga ambasadat e huaja, veç mas ajo e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë, që ka qenë e përfshirë në përzgjedhjen e shumë drejtuesve të institucioneve të pavarura, nuk ka reaguar dhe ende po vazhdojnë të heshtin. Njëjtë si kur dhe filloj lëvizja vetëvendosje, me hakmarrjen ndaj barcëve të këtyre institucioneve të pavarura, po e vazhdojnë Lidhja Demokratike e Kosovës. Profesionalizmi, performansa e lartë dhe kredibiliteti i policisë e Kosovës, doganave dhe ATK-s, janë merit edhe shumë shteteve mike partnere që për 20 vite kanë ndihmuar drejt për drejt në trajnimin, ngritjen e kapaciteteve dhe modernizimin e tyre. Për fund, PDK-ja konsideron se këto shkarkime, pa arsyetime dhe në kundërshtim me ligjin, e cenojnë rënd pavarësinë e këtyre institucioneve dhe rrezikojnë funksionimin normal të shtetit. Fakti se shkarkimi i drejtorit të policisë u bë ende po mbushur një javë nga arrestimi nën kryetarit të LDK-s Haki Rugova, le të kuptohet se është një akt hakmarrës dhe institucioneve të zbatimit të ligjit. Prandaj, Partia Demokratike e Kosovës i bën thirrje zyrtarëve të lartë të partisë në pushtet, Lidhjes Demokratike të Kosovës, që të distancohet nga kësaj lloj veprime abuzive, që duket se janë spostrime politike dhe përbën një precedent të rrezikshëm për mirë funksionimin e institucioneve të rëndësisë së veçantë, sikur se janë policia, doganat dhe ATK-ja. Këto institucione në vazhdimësi janë vlerësuar nga lartë nga raporte të shumë organizata ndërkombëtare, si raporti i BE-s për vendin, Banka Botërore, FMN e kështu me radhë. Ju faleminderit, unë kam një rast lidhur me shkarkimin e drejtorit të ATK-s, pasi që kam punuar një kohë të gjatë aty, e kam edhe vendimin dhe arsyetimi atij vendimi është amatoresk. Asgjë s'ka të bëjë me ligjin, asgjë s'ka të bëjë me vlerësimin e performancës, sepse një pikë ku përmendet se është miratu skema organizative administratës statimore, pa u konsultu me ministri dhe pa u miratu nga kryeministri, në fakt nga raporti i progresit vlerësohet si e arritur.
Prandaj kemi të bëjmë po them me një çështje amatoreske dhe jo profesionale nga ana e kryeministit zotit Toti. Ju falenderoj. Nëse keni ndonjë pyetje? Nëse nuk ka, ju falenderoj shumë.